para pak orësh Erion Velia e bëri një paraqitje të ethshme televizive, duke i sulmuar egërësisht analistët televiziv me theks të veçantë, i pushtuar nga frika një procesi gjyqësor dhe ndjenja e pakëndshme e nxënjes me presh në dorë në një mal aferash korrupsioni. Velia nuk hezitoi të kushtojë cilësi me fyesin si llum, maskarin interesa gjinj e njerëz të poshtër ndaj analistëve televiziv, të cilët i kërkuan llogaridhënie politike për shpërthimin e skandaleve të korrupsionit në Bashkinë e Tiranës. Kur presidenti amerikan Franklin Roosevelt mbajti fjalimin e tij të famshëm mbi katër lirit, ai vuri lirinë në shprehjes së pari. Kryebashkiaku i Tiranës si tondushëm, presidentin amerikan pa lexuar kurrë atë, pasi doli nga marrja në pyetje për prokurorëve të spakut për një ditë të tërë, kryebashkiaku i kryeqytetit ishte dukshëm në një gjendje konfuzi. Fillimisht ai cilësoi disa herë prokurorët si kolegë të tij, më pas shpjegoi se ka bashkëpunuar me hetimin e incineratorëve, duke u referuar natyrshëm vetëm dokumenteve të qeverisë sepse deklaroi sërish për punën e bashkisë gjithçka është në rregull. Pra ajo që erdhi më pas ishte e pabesueshme. Velia i citoi Roosevelt duke thënë: "Dua të gjykohem nga armiqtë e mi", dhe më pas sulmoi me dhunë të paparë një sër gazetarësh dhe punëtarësh mediash. Jo vetëm që i ka fyer në grup, por i ka cituar një nga një, duke thënë se secili prej tyre ka bërë kërkesa në bashki, duke paralajmëruar se të gjitha këto kërkesa do të refuzohen. Në fakt vizita e tij në SPAK dhe portfolia e shtuar publike rasteve të korrupsionit brenda bashkisë është vetëm maja e icebergut e një sistemi të frikshëm të vjedhjeve sistematike, shkëmbimit të shërbimeve për interesa të ngushta dhe dhënies së faktorëve ekonomik në këmbim të mbështetjes ekonomike, të udhëhequr nga Erion Veliaj. Nëse lali në majtë skemave kriminale mendon se unë duhet ta kursej nga kërkesa dorëheqës, edhe në kushte kur tërë të emëruar të tjerë janë përfshinë në hetime mëse të merituara kriminale, atëherë ai nuk është thjesht gabim, sepse shembulli i punës sime për 30 vite në gazetari dhe angazhime publike tregon krejtësisht të kundërtën. Po ashtu gënjej shtrati se unë pasi mërkuar sondazhe me çmime të panevojshme, nuk shpërfaq thjesht brendësinë e njeriu pas skrupuj dhe mashtruesi. Fundja unë me Erion Veliajin kam bërë vetëm biseda shumë sipërfaqësore, në gjithësi 2 apo 3 takime për të rjetën time, sepse mungesa e personalitetit moral dhe cektësia e tij politike kanë zhaktuar brenda meje vazhdimisht një dëshirë të papërmbajtshme për të qëndruar sa më larg tij. Sidoqoftë, shpikja e tij si kritika ime buron nga mosprëmbushja e disa kërkesave për sondazhe me çmime të panevojshme, shpërfaq në vendjen e korruptuar të parë të kryeqytetit të Shqipërisë. Një fabulë e tillë buron nga një mendje e cila edhe në nivele më të skajme të gënjeshtrës nuk mund të përfitojë sa kërkesa për dorëheqje vjen nga motivi i thjeshtë për llogaridhënie demokratike, mundësim të një hetimi pa presion institucional dhe përgjegjësia politike në kushtet të një skandali të jashtëzakonshëm publik. Këto nocione janë krejtësisht të huaja për një padinjitet si Velia, sepse i tërë bot kuptimi i politikës është transaksional, blerje dhe shitje mbështetjes politike me shërbime favore të ndryshme nga bashkësia e interesave të tij. Po ashtu përfundimi i tij se unë jam një njeri i përzër nga Kosova, tregon më shumë se sa një pasaktësi faktike. Unë vejoj të punoj pa rreshtun në Kosovë e Shqipëri, jo vetëm për të dhënë shtysë me të ishme zhvillimit të gazetarisë mes dy vendeve, por edhe duke shërbyer si një qytetar i angazhuar. Në Kosovë unë jam sulmuar për motive politike nga një parti në diskreditim me sipër, si vetë vendosja Albin Kurtit, gjua helmuese së cilës ka dhënë rezultatin e dhimbshëm për stërkeqjen mes marrëdhënieve ndërshtetërore mes Kosovës dhe Shqipërisë. Në mungesë një identiteti vetënak politik, Velia vënë në përdorim një ligjërat krejtësisht jo koherente politike, të mbushur me plot kundërthënie dhe standarde të dyfishta. E rëndësishme me të gjithsesi se kjo val akuzash dhe ofendime të shfrenuara është edhe një instrument politik në duart e njeriu dhe situatë të dëshpëruar.